Në Tiranë, opozita akuzoi për abuzime financiare operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike OSHE. Partia Demokratike publikoi dokumenta për koncesione e tendera që sipas saj janë shkelje të kompanisë, por operatori i energjisë thotë se shpenzimet administrative janë minimale dhe fitimet e kompanisë po riinvestohen në rrjetin e shkatërruar elektrik. Korrespondenti Liriana Golli njofton. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ishte përsëri sot në qendër të kritikave të opozitës pas dyshimeve për korrupsion në tendera për instalimin e 50.000 macave të energjisë elektrike dhe abuzime të tjera. Një zëdhënëse e Partisë Demokratike deklaroi se OSHE ka financuar këtë tender 6 herë më shumë se çmimet e tregut, nga afro $1 milion amerikan në $7 milion amerikan. Sipas Partisë Demokratike, skandali i këtij tenderi thellohet edhe më shumë kur vendosjen e macave bëjnë vetë punonësit e OSHE-s që e kanë për detyrë. Pra punonësit e OSHE-s publike instalojnë maca pas një tenderi të fituar nga privat 6 herë më shtrenjtë se sa kostoja e tregut. Opozita denoncoi edhe marrjen e makinave me qira afro 60.000 euro çdo vit tek i njëjti koncesionar, si dhe trajnimi i punonjësve tek i njëjti operator privat me $100.000 çdo muaj. Krahas denoncimit të korrupsionit në operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike, Partia Demokratike po premton edhe uljen e çmimit të energjisë elektrike. 56% e shqiptarëve harxojnë më pak se 300 kW. Po për këtë 56% shqiptarëve, që është pjesa më e varfër e shqiptarëve, më e ulur. Po kështu fatura e energjisë për biznesin duhet ulët, sepse është rritur. Është rritur nga 9 lek për kilowat-orë në 14 lek për kilowat-orë. Por OSHE i hodhi poshtë akuzat për korrupsion dhe mbifaturime në dëm të qytetarëve, duke folur për përmirësimin e situatës energjetike të vendit si dhe të financave të kompanisë. Drejtues të operatorit deklaruan se shpenzimet administrative janë minimale dhe pjesa dërmuese e fondeve po investohen për fuqizimin e rrjetit të dëmtuar me linja dhe gabina krejtësisht të reja. Sipas tyre, humbjet e energjisë u paksuan më tej, ndërsa arktimet u shtuan dhe afro $70 milion të kursyera u riinvestuan në sistemin e vjetruar elektrik. Pagesa e faturave u shtua nga 66 në 87%. Zbulimi i konsumatorëve që merrnin energjinë elektrike në mënyrë të paligjshme dhe faturimi i saktë i tyre solli uljen e konsumit të energjisë elektrike. Ankesat për mbifaturimin e energjisë elektrike kanë bizetruar në lajmet e bashkësive qytetare ditët e fundit, të cilat pretendojnë se nuk kanë harxuar ato shuma, por është OSHE që u kërkon më shumë se harxhimi i energjisë. Në degët e OSHE-s në për shumë qytete, qindra qytetar po ankohen për këto pasaktësi në fatura që urrëndojnë gjendjen e vështirë ekonomike. Vitin e kaluar, OSHE trajtoi 38.000 ankesa të tilla, por vetëm 1/3 i takojnë faturave të vitit 2015. Pjesa tjetër janë nga viti 2007 deri në 2014. Operatori i shpërndarjes së energjisë deklaroi se i është dhënë zgjidhje 95% të ankesave dhe vetëm 0.1% e tyre u takojnë mbifaturimeve. OSHE deklaroi se po ndëshkon punonësit që mbifaturojnë qytetarët, por i kërkoi këtyre të fundit që të paguajnë faturat dhe të mos dëgjojnë partitë që u bëjnë thirrje antiligjore për refuzim të pagesave të energjisë elektrike. Për Zërin e Amerikës, Liriana Golli, Tiranë.